Malizi po shkon drejt marrjes vendimeve jomiqësore ndaj Kosovës. Kryetarja delegacionit të këtij shteti në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, Maja Vukiçeviç, ka njoftuar se do të votojë kundër pranimit të Kosovës në organizatën rëndësishme për të drejtat e njeriut. Antarja e Partisë Demokratike Popullore, një forcë politike pro-ruse dhe pro-serbe në pushtet në Malin e Zi, bashkë me lëvizjen Evropa Tani, thotë se për këtë ka marrë bekimin e qeverisë. Vukiçeviç shton se vota pro-Kosovës në Këshillin e Evropës do të ishte një goditje drejt për drejt me thikë pas shpine për Serbinë vëllazërore dhe mike. Mund të kemi zëvendësuar Milo Djukanovic, por praktikat e këshillit të politikës së tij mbeten. E di që ka nga ata që besojnë se kështu duhet të jetë, por mendësia në nënshtruar duhet të mposhtur gjithmonë dhe në çdo vend. Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës nuk do të deklarohet për pranimin e Kosovës në këtë seancë, por kurdo që kjo çështje të jetë në rendite, nëse unë jam pjesë delegacionit malazez, personalisht do të votoj kundër këtij vendimi. Kjo forcë politike në Malin e Zi ka kërkuar edhe tërheqjen e njohjes së pavarësisë së Kosovës, gjithashtu ka një qasje shumë pro-rusisë, duke nxitur heqjen e sanksioneve, por edhe kundër NATO-s. Por në marrëveshjen për qeverisje, partia në fjalë hoqi dorë nga ngritja e këtyre çështjeve, por që në fakt nuk po rezulton kështu. Ndërkohë Kosova mori vendimin për regjistrimin e 24 hektarëve tokë në përfitim të manastirit të Deçanit si kushtin e fundit për antarësimin në Këshillin e Evropës. Më 22 mars u mbajt mbledhja jashtëzakonshme e Komitetit të Këshillit të Evropës, ndërsa në prill është Asambleja Parlamentare dhe në fund të majit është takimi i Këshillit të Ministrave në Këshillin e Evropës që do të vendosë për antarësimin e Kosovës.